se mos na dalin delet direkt. Se vetëm do jemi ne këtu. Po. Futi, po. Futi një herë ti. Po, hajde knejna. Ti fute. Po sa sapo ti do hapet nëse na dalin delet. Ku sa ti? Ti fri. Ti po ti themi me. Bele. Hapë pranë. Prit. Hajde, po futi ti mos mrek knejna mbrapa. Futu. Ashtu. Hajde. Okay. Relax. Të janë ato stresumet. E ke dëgjuar atë shprehjen që thonë që është i dele ajo. E kam frikë këto, prandaj thonë që është i dele. Po, si, po, jo, po të ishin, për e të ishin stres kur shifshin njerëz. Po pra se janë, u afroje për momentin, sa të bëjmë kështu friendly, të bëjmë një miqësi. Cila do lindi? Ajo atje? Ajo që ndodhi në qoshe. Ha? Ajo rindë qoshe. Ajo atje, ha? Ajo do lindi. Po, ha, tash? Po. Se kemi ka këtu të duke. A futëm i pak të menë? Jo, jo, prit. Ha? Prit jere. Ja, si që kom si jere në tonë? Po hanimi? Ju hongër të mira i shala o zonë. Këti vogëllëri me ndushëm bebe ba. Se mërja shtu trishtu shëm bebe ba. E jari në bashk në arë, trin. Unë bledh lullet i habarë, trin. Stonon ti? A së në shumë? Da. Që da e bërë të shi. Papa tash më ka premtu e qingjim. Në kooperativ me më quë e qingji. O, këtë i vogët, dhe me arë. Zitesh, trin. A ta marë pas? Mere bëj gjiro ande i dilë ande nga blokë. Nga blokë? Hajde këtu, hajde këtu më këtë. Këtë i vogët. Ti këtë e më në këtë? A më në të këtë e më në këtë? Rëve, shemrin. Jërë këtë bënej, këtë bënej. Qukës. Tukësi. Një qukës me. Ti po Pablo. Pablo se pa të qukës. Kujdese me nahi këto pasaj. Jo, kam në dhe kam në pamre. Pasaj, du t'i rrim gati asajnë. Qarë? Kush? Jo, në jo në. Direktu, kush? Kush? Besoj jo në. Gëllërin me ndushëm bërë. Po të qutit ishtë si ajri vetëm në qoshe. Si? Ajri vetëm në qoshe. Ajo. Ajo, po. Ajo ri vetëm në qoshe. Ashtë e treme, shketa. Ashe? Po jo, më ndoshtë a e ka dhe stil të veti. A thu? Që rinë qoshe, në corner, on the corner. Që rinë qoshe rinë. Sa të mire, no zot, që ka bunë atyre. Vërtet, ha? E që po më ndoja, po si kur ti lësh të pa i... Zdua ta përdora atë fjallë se më vjen keq, pa i theru. Mund të bëjmë agresiv, shu, apo jo? Nuk e di. Po, fakti që janë bërë për këtë pun. E po njerë ju, kështu ka jetu gjithë mëte? Po, pra. A, dhe dhiti. O, dhri. Ja, ta shi do. Shë. Qëta në gjutë të bukur ka kjo, kjo është e murme. Ok, besoj tani do e kemë ndregut. Kjo është e murme, kjo është gri. Ato janë... Duke se ato janë desh, apo jo? A, ja, tjo. Dashi ka brirë. Jo, janë dele, janë dele. Dele. Femra, femra. A, femra. Të nuk të sulmojnë, a? Jo, jo, kjo... Jo, për sulmuar, jo. Kjo ato kanë fri, pra. Është dash. Shpreja dele. Për që ashkove të rëtë, në pacha është? Kjo është dash. Dash është? A, a jo. Duhet këtë brirë. Unë sëmë ti po e gjënë pusht. Njëre nga mirë dita juve duhet i dini këto. Punës. A vashërë e se poshtëri e si ku me qenë kameraman. Unë sëmë ti po e gjënë pusht. Shvisi ka kjo, shvisi ka jo. Ajo s'ka gjënë. Si ka kjo, si ka kjo. Kaluam në orë të vona. A su? Kalo këteta shë bolë si ka, si si ka. Po mi me isha të po e shumë kërë jetë. E njësë mirë me qingjën e vogën. Po, a su? Po. Një bërë. Tupi, tupi, tupi. Hajde futim jo, ma janë. Futu ti njërë, mos në shumë. Në shevalerit kjo trikua, duga që quet, gjupi.
Jordani. E te Valeri ti e që me buku, e ke një mitë të vogël aty, e ti e shtu je. A thunë zë ajo? Jo me jo, kështu që ka ngronë një gjëmë. A tu të shtit? Pa. Shnet. O tu? Thuj dhe ti shnet të maja. Shnet. Ku minë në ti ce e buku jetit? Jam kërjes me pa, ne, në të qëllë. Qik, po këto së kësha pa në një. Tjap. Kec. Kec. Po që ka këto përë si barë, si të qa. Ja, kjo do linde nga orët e mëgjesit. Kjo? Kjo. Se bese, se linde... Nga i kuptove, pe? Ja, s'is, ja, nuk ashtë të jep dumë. A bash? Nuk ashtë të kim pasë, nuk kam pasë asë jërë ka për shatë i mirë. S'ke pa? Po se ishëm një qytez në... A, qytez, po... Qytez. Po, e nuk ishëm... Po, e qënë Greqi? Pas në Itali? Pas e kam ikë në Itali. A, më ndova që do... Ja, ja, këto që dujti këto që i vanë, shive që i vare të saj, kecit vogël. Këto ke vesht? Këtu ke qafa, ke qafa. O. Ka tiroide të kanë dalë të shkredës. A? A, no, se shive si ka, kjo si ka ma. Kjo si ka ma, i ikën. I ikën, a. Po këtë tjo të voglit a i ka? Ja, ja, ka jo që po lindë. A, vërët, si pas kënë gjithë, a, no, shtë femë në ati kanë. A, ndo është të mund tjetë femë. Jo, jo, s'ka lidhje, qa s'ke si ka. Ose të mirë t'jem të buglit, krejt. Pinuj. Balo... Sa që diqë më është, e, i këto ishin 4 diqëshe, sa ishin këto të buglit? Jo, 2-3 mujshe. Jo, më. A jo, 3-4 diqëshe, po ke drejt. Edhe si lindin të hecë direkt, e? Sa që diqë më është? Edhe gjirafa. Edhe gjirafa kam po. Tap-tap direkt qohen, elefanti. Më nohe njëherë, nga tronë kam tjerë, po. Elefanti. E ka procesi bukur është. Shumë. Që ta imaginosh se bash shumë që dishme. Se ato janë për në tok, sigurisht mund ta kjenë në njafër. Këto që janë kopës zoologik se mund t'jenë vëndet tjera nga që ndrojnë këto që s'kanë me këllindin. Dhe të rrimisht vetë. Marjan, ti më duke t'jetë mëllë tuk e gardi për mësë me mlanë me kalunë atë, a? A, ja, se kësha me në fare. Unë për i të disë. Shko, si e kanë qëtë këtë rriga, parcela, parcela. Pra. Marjan, këtë disa njënë. Që të bëndi njërë të një. Pa, mësë që të bëjmë të një orë në. A, njënë. Kujtë si a njënë. Hajde. Doli, deli, doli. Deli? Ja se një dretë bishtu. Ka shi nga tikin të. Si ndajnë veç e veç këto? Këto janë se kanë lindur? Jo, të tëri. Edhe kanë mamën e vetë. Hajde këto, hajde këto. Hajde këto. O, këtë të vukër. Sa të bukur janë a manë qa. Janë me kulli. Opa, e bani. Të futem qik me këshu me leze. Edhe këto kanë menë. Mjekërcjap. Mjekërcjap. Pap, mjekërcjap. Shta mam? Kës, atër kështë tjap. Po jo, më jo, shë është. Ush. Êshtë për të mjellë. Ush, femër. Po së... Si lëshon këto papi gajle. Wow. Op, e ulli bishtë. Opa. Antena. Op. Po t'ishin mace, do t'a mbyllë, do t'a... Shqin si luan ajo. Po pra, do t'a... T'ishe mace, do t'a mbulon të me putra. Cingji vogëllëri me ndushëm bebe. A së të nëjë shumë, në? A? Pse s'më... Jem të së të nëjë shumë, theti, ta shi ma prishë. Jem o të pëse vjetur të e? Pa jo, ma më të në vjetur. Unë si jam këntar. Po pëse thu, ma prishe të rezinë? No, e në sono. Në më kërë. Dika turë të? Ke koncert. Ke koncert. Koncert, në? Sa bukre bëm kjo më rjetë shumë. Më rjetë shumë. Ajde, bubi, bubi. Dajte, tu të bubi. Shisi Rike, është edhe tasë nuk më në shofim. Se është këthy. E pra, e Rike qoshja. Po pra. Në nështë e kanë zërë, në i gomë, si më të e po. Kapi këmbën kjo, ma angri. Kjo që nga lezeqme, shumë e afrushme kjo, shumë e dashur kjo. Si t'ja bëjmë që ta këthejmë ata, po nga dalë. Po pra mos t'a tremim, vetëm të shofim pak.
Se unë nuk arrim e pasi gja. Marjan, kujdes e mos sëllëmën të. Shkreta sa janë fryrat. Yes. Ska gjanë të rezim duke të ala. Qitë e qitë celularin e kja të? Ato të jetu ku e bë me vla motër? Jo, se është nuk janë. Mund jetë kushrinë në është. Kushrinë në dytë. I parë. Që dishme të skam për këtë pjesën këtu.